Grupi parlamentar i Partisë Demokratike i kërkon zyrtarisht kuvendit nisjen e procedurave për shqyrtimin e çështjes së mandatit të deputetit socialist Vullnet Sina. 14 deputet demokrat kanë nënshkruar mocionin për heqjen e mandatit të Sinajt, pasi sipas tyre ekzistojnë 30 prova se si ligjvënës i mazhorancës ka përfituar para nga buxheti i shtetit nëpërmjet kompanive të tij gjatë kohës së ushtrimit të mandatit të deputetit. Socialisti nuk i ka tetërsuar aksionet, por i ka transferuar aksionet tek persona të tjerë, dhe për këtë arsye demokratët akuzojnë se ai asnjëherë nuk ka humbur të drejtën e pronësisë mbi kompanitë e tij dhe marrjen e fitimeve. Në asnjë rast deputeti Vullnet Sinaj nuk humb të drejtën për të marrë fitime nga shoqëria, sepse kjo vetëm buron nga ligji, por përcaktohet qartësisht në pikën 3 të nenit 3 të secili akt marrëveshje, ku specifikohet se zoti Vullnet Sinaj, pavarësisht kalimit në zotërues pasiv të kuotave të tij, gëzon në mënyrë individuale të drejtën e përfitimit të fryteve civile të pronësisë që gëzon mbi kuotat e saj në shoqëri, përfitime të cilat do të jente pasqyruar holësisht në pasqyrat financiare të shoqërisë, por në çdo rast nuk mund të ushtrojë asnjë veprimtari tjetër civile mbi këtë pasuri. Demokratët shprehen se pronësia mbi këto kompani dhe fakti që fitimet kanë shkuar si dividend për vetë deputetin Sinaj rezultoni provuar edhe nga deklaratat vjetore të deklarimit të pasurisë nga ana e tij. Nga ana jonë, janë marrë në analizë deklaratat e viteve 2017, fillimit e tyres, 2018, 19, 20 dhe 22, të cilat janë publike, nga ku deputeti deklaron pronësi mbi këtë shoqëri dhe deklaron si të ardhura fitimet e këtyre shoqërive përmes marrjes së dividendit në përputhje me kuota që zotëron në secilën kompani. Bazuar në këto pretendime të tyre, grupi IPD kërkon nga kuvendi miratimin e kërkesës dhe dërgimin e mocionit në gjykatën kushtetuese për të konstatuar papajtueshmërinë dhe mbarimin e mandatit të deputetit Vullnet Sinaj. Sipas rregullores së kuvendit, së pari duhet të mbledhet Këshilli për Rregullore në mandatet dhe imunitetet për shqyrtimin e mocionit e më pas diskutimi dhe votimi në seancë plenare. Pavarësisht pretendimeve të Partisë Demokratike, deputeti Sinaj ka mohuar akuzat. Në një reagim në mediat sociale, Sinaj pohon se ai dhe pagën e jep për bamirësi dhe nuk ka përfituar asnjë lekë nga buxheti i shtetit.